70 të dënuar në burgun e Reçit do nisin punë në fabrikat fasone të cilat tashmë kanë hapur filiale brenda ambienteve të vuajtjes së dënimit. Kjo është vetëm faza e parë, pasi në total në sistemin e burgjeve në mbar vendin pritet të punsohen 800 persona. Si vjet janë 800, 400 në administratën e burgjeve dhe 400 me sektorin privat. Ambicia jonë dhe kërkesat që kemi nga sektori privat është që në vitin që vjen ky numër i të dënuarve që do të përfshihen në skemën e punësimit të shkojë në rreth 2000 të dënuar. Dhe është inkurajues fakti që numri të dënuarve që kërkojnë të punësojnë brenda institucioneve është i madh. Vetë burgosurit shprehen se kjo është një mundësi e mirë për të përfituar të ardhura dhe pse pas hekurave. Është një nim shumë e madhe për të dënuarit, se s'kanë mundësi ekonomike për pushime dhe veshmbrati për karta telefonike. Ja, për sa kohë ke dënim? Edhe 3 vjet. Jeni penduar? Normal. Të punësuarit në administratën e burgjeve do të marrin 25% të pagës, ndërsa në sektorin privat të burgosurit do të përfitojnë pagën minimale prej 3200 lekësh. Me ligjin e ri të burgosurit që do të punojnë, nuk përfitojnë ulje dënimi. Nga burgu i Reçit, ministri Manja bëri të ditur dhe vendimin e ri të qeverisë për heqjen e kufizimeve të pandemisë.